Kosova si shteti dal nga lufta, tani afër 20 viteve ka përfituar investime në shumë fusha të ndryshme nga shtetet mike të saj. Ndër shtetet që kanë ndihmuar Kosovën është edhe Japonia, veçanërisht në komunën e Gjilanit, e gjithsesi në fshatin Lashtic, Japonia ka investuar në shkollën fillore Sad Berisha, ku ka krijuar kushte infrastrukturore dhe teknike për nxënësit e këtij fshati. Një investim dhe ndim tjetër Japonia ka bërë edhe në fushën e shëndetësisë. Si përfituese ka qenë edhe një ere e mitur e cila kishte pësuar një djegje të shkallës së lartë e që populli dhe shteti japonez i ka dalur në ndim të plot. Bëhet fjalë për Besiana Musliun nga Skënderaj. Ajo tani gëzon një shëndet të plot dhe pamje të bukur fal intervenimeve kirurgjikale që ka bërë në Japoni. Ja dy katë, jam komplet dy të katë, kanë gjuh granatat. Qëto në Kosova? Në Kosova. Qëme në qytet? Në Vënjik. Kanë gjuh granatat në shpi, ka një komplet shpi së plaka, të janë pola dhane, kanë ka një plaka dhe mund, ka kështu bobi, kanë më në shumë që këni që ashtu, ma si në këthy, në Skënderaj janë janë kanë të lufarë organizatë, që janë kanë nukon edhe organizatë Aldra, Gjapan, që ndërë feke shkolla dhe shpia, tani qaj organizatë në ka morë për Sipër dhe përshërë komplet. Besiana Musliu tregon për vojën e saj që ka patur gjatë qëndrimit dhe trajtimit të saj në Japoni, ku e falenderon jashtëzakonisht shërbimin mjekësor dhe të gjithë popullin japonez për mikpritjen dhe ngrohtësin që i kishin ofruar. Kur jam kom 6 herë, jam shku, jam këtë verë, qëka isha dimi të këthejsha, më në zëgoj, këmë po kasim e të operacione. Qëkur që pa tje kam një familje, këtë e kam njohë. Besiana Musliu tani jeton në vendlindjen e saj në Skënderaj të Kosovës, por ka thënë se në Japoni shkon shumë shpesh për ta vizituar, duke potencuar se atje gjatë qëndrimit të saj për kohën që trajtohej, ka krijuar miqësi të madhe dhe thot se Japonia dhe populli japonez për të është si familje e dytë. Ndryshe, Gjilani po ashtu shënon ditën kulturore të Japonisë me 23 qershor, ku edhe organizon aktivitete të ndryshme për të nderuar shtetin mik të Kosovës dhe të Gjilanit.